Kampi Korçova, vetëm pa kilometra larg kufirit Ukrainë-Poloni, është një pikë tranziti për refugjatët nga Ukraina. Sa po mbrin ata përshëndeten nga vullnetarë që ofrojnë ushqim, ujë dhe artikuj të tjerë të nevojshëm. Vullnetarët janë nga Polonia dhe pjesë të tjera të botës, si këta dy vullnetarë nga Gjermania. Sasha thotë se përpjekjet e tij për të ndihmuar refugjatët ishin aq të suksesshme, saqë ai mundi të vinte vetë në Poloni dhe të ndihmonte. I was organizing the thing. Përmes Facebook-ut fillova të organizoja mbledhjen e ndihmave në qytetin tim dhe brenda pak orësh mbi 100 njerëz erdhën dhe dhanë ushqime, rroba dhe gjithashtu pak donacione. Me ato para mundëm të vinim këtu. Është diçka e mirë sepse kemi shumë në vendin ton, pasi morëm shumë nga Afrika, morëm shumë nga të gjitha vendet e kolonizuara. Duhet të kthejmë diçka mbrapsh. We have to give something back. Ka autobusë që transportojnë njerëz nga kampi refugjatëve Korçova në Psemeshu. Ky stacion është një pikë kryesore tranziti për refugjatët. Nga këtu ata hipin në trena për në qytete të tjera në Poloni dhe madje edhe në vende të tjera fqinje. Darja, një mësuese muzike nga Ukraina, është duke pritur me dy djemtë e saj trenin për në Suedi. Ajo donte të qëndronte në Ukrainë dhe të ndihmonte, por thotë se duhej të mendonte për sigurinë e djemve të saj. Buri im është në Ukrainë, ai qëndroi në Ukrainë për të mbrojtur vendin. Ne vendosëm të largoheshim sepse jam e shqetësuar për jetën e fëmijëve. Nuk mendoj për jetën time, për veten time. Kam fëmijë, kështu që duhet të mendoj për ta, si ti mbroj ata. Në stacionin e trenit ka shumë vullnetarë. Disa ofrojnë strehim për gratë dhe fëmijët ndërsa ata presin. Të tjerët shërbejnë ushqime të ngrohta në platformë. Një tjetër vullnetare, quajtur gjithashtu Sasha, ka ardhur me familjen e saj nga Austin i Texasit. Erdha me familjen time për të ndihmuar. Familja ime flet rusisht, kështu që menduam se ishim të kualifikuar për të ardhur sepse mund të përkthejmë. Teksa pret trenin, Darja thot se është e mbi ngarkuar nga ajo që po ndodh në vendin e saj. Është e tmerrshme. Një çmendur hyri në shtëpinë time dhe më shkatroi gjithçka. Shkatron shtëpinë e dikujt, i shkatron jetën dikujt. Është një ndjenjë e tmerrshme. Një refugjate tani për tani, ajo shpreson se një ditë do të mund të kthehet në vendin e saj.